Ça ndodh në dasmë që duhet të jetë italian ka shqiptar mrenë, nuk e di se çfarë është nusja. Mund të jetë një brigadë muratorësh. Regjia më ndihmo pak. Ja, kështu kam ndihmuar nusë juve. Ato që do ju morin. Qofse. Hopa. Ja. Një të hyb. Et Lali. Kështu. Kështu do të morin ty Claudia. Mos harxho lek për makinë shtrenjtë, thotë ai shqiptari. Kështu do të morin. Ja. Sa bukur, romantike shumë. Shumë bukur është, kështu të marrin ty Claudia, po. Dhe ku maron parkimi i lokal, kështu do vi dhe... Hup! Edhe gjithë, tu e një mu dhe qikë dhondrin. O malore. Shive, shive, dhondrin me lopata zhytje ke komën, për e. Shive dhondrin, ishi kishin detaj interesant. Me lopatja kështu, me pine ke komat. A, pas kanë pas kan shprehur kështu profesionet, çka ka shprehur? Po çka është? Që i kanë lopata zhytje. Po, po pse është me lopata kjo? Mos harxhon lek me makina të shpejta. Dhe me që i ta vështisoj jetën, ku të mërë vesh. Qa simbolike kjo? Janë këto traditat italiane, mërjau, që i kanë këtë shumë. Këtë jashmi. Gota ju të dyja dhe se cila me burë në vend me karot, dhe në funfare këtë dëngu i bajkave. Të klumë që atë. Se të keni afer, të martoni në fshatë të dyja. Ma ndjenë zemra. Në me një që burë nga fshatë. Ju, do të keni lokali lartë kodër, ju do të keni poshtë. Dhe vetëm do pëj kachaj. What?